Zotë Mustafa, ju vërtet besoni që gjatë 20 viteve nuk ka pas korrupsion, gjithçka ka shkuar vaj dhe bashkëqeverisja ndërmjet pozitës dhe opozitës për 20 vjet duhet vazhdonte? Jo, asesi nuk mendoj se s'ka pas korrupsion dhe asesi nuk mendoj se nuk ka pas gabime në mënyrën e të qeverisurit në periudhën e kaluar. Mirë, por nuk ka qenë kështu si që shprehen edhe zonja Osmani edhe zoti Luiz që mund të ketë fryer të primë, por kam ndjekur dhe në reagimin tuaj të parë pas fitores së Albin Kurtit, dhe gati-gati më duket sikur i lat fajin Facebookut që në Kosovë ndodhet rotacioni. Si politikan me eksperiencë, pse nuk e pranoni që një rotacion pas 20 viteve Kosovës i bënte mirë? Jo, unë mendoj se në vërtetë e pranoj atë edhe kam menduar se i bën mirë. Mirë, po duket që ky rotacion i cili ka ndodhur nuk po i bën mirë, sepse nuk po arrihet asgjë nga ajo që kanë premtuar edhe zoti Kurti në kryet vetëvendosjes edhe zoni Osmani cila ju bashkan gjithë vetëvendosjes më parë, sepse ndryshimet gjithmonë bëjnë mirë në qofë se ato ndryshime përcillen me premtimet edhe me zotimet që janë dhënë më parë. Mirë, po unë nuk po shoh se ato zotime po realizohen, nuk po shoh se po bëhen ndryshime të duhura në fushën e ekonomisë edhe se kemi ndonjë politikë ekonomike e cila nxit zhvillimin ekonomik brenda, e cila e rrit punësimin, e cila rrit stabilitetin ekonomik, e cila rrit besimin e qytetarëve që të qëndrojnë Kosovë dhe të mos ikin nga Kosova, ose nuk kemi dhe me ndonjë ndryshim sa i përket shtetet ligjore, sepse gjitha ato që janë kritikuar në qeverisët e kaluara, sa i përket edhe familiarizmit, edhe punësimit, edhe dhe me politizimit të vendeve të punës, po ndodhin edhe sot bile në mënyrë shumë më konkrete se sa që janë bërë më parë.